Dimitri Muratov, kryeredaktori fitues i këtij viti i çmimit Nobel për paqen i gazetës ruse të lajmeve Novaja Gazeta, ka njoftuar se do të nxjerr medaljen e tij Nobel në ankand për të mbledhur para për refugjatët Ukrainas. Në një deklaratë postuar në faqen e internetit të Novaja Gazeta, ai ndër të tjera shprehet se ka vendosur t'i dhurojë medaljen e çmimit Nobel për paqen 2021 fondit të refugjatëve të Ukrainës. Kërkojnë nga shtëpitë ankandave të përgjigjen dhe të nxjerrin ankand këtë çmim me famë botërore. Fituesi i çmimit Nobel për paqen bënte gjithashtu thirrje për t'i dhënë fund luftimeve, nxiste palët për shkëmbimin e të burgosurve dhe lirimin e trupave të të vdekurve, si dhe sigurimin e korridoreve humanitare dhe ndihmave.